Se në projektet e Partisë Demokratike, kjo zonë jemi përpjekur ta vlerësojmë maksimalisht, në kuptimin me ato mundësi që kemi pasur. Në këtë kontekst është rindërtuar rruga Sukth deri te kisha Kepi i Rodonit, rruga tjetër nga aeroporti Ishëm dhe të tjera drejt Shkafanës, sigurisht kanë ngelur të tjera pa ndërtuar, nuk them se ne e finalizuam, por një gjë: ku është dallimi i madh midis nesh dhe këtyre nga ana e projekteve? Ne kishim një moto, ta dini: nuk ka Shqipëri të zhvilluar pa fshat të zhvilluar dhe nuk ka. Jo. Pikërisht atë që thatë ju. Ne duhet të siguronim kudo infrastrukturë të njëjtë me lagjet e qytetit. Dhe shumë herë e kisha shprehur që ne tokat nuk jua punojmë, por detyrimi ynë është që ju të keni të njëjtat kushte, të njëjtin furnizim me ujë, kanalizime, energji elektrike, asfaltime, sheshe, njëlloj si një lagje qyteti. Sigur, të themi atë që është, si sipërmarrje dukej shumë e vështirë, por ishte absolutisht e mundshme. Dhe ne, jua them këtu, do i rikthehemi fuqishëm kësaj, do i rikthehemi me të gjithë forcën tonë. Për sa i përket shkollës, dy gjëra pësoi shkolla. U boshatis shkolla. Kanë ikur 720 000 të rinj. Së dyti, cilësia brenda 4 viteve që nuk ka ndodhur kund në botë, të zbresin pikiatë në matematikë, në testin PISA, quhet ai testi, me 62 pikë. E vërteta ajo që thua ti. Shkolla ka humbur në mënyrë të tmerrshme rolin dhe funksionin, por ju siguroj se për ne do jetë gjë shumë serioze. Së fundi, së fundi, prapë, ata që ne që mendojmë ta zëmë, t'i përzëmë me huj, ne duhet t'i përsërisim vetes sonë, do t'i përzëmë me qëndrueshmërinë tonë në sheshe, në rrugë, gjersa t'ikin ata dhe ata do ikin. Do ikin, ju garantoj. Nuk është se nuk i meritojnë ato që thoni ju, i meritojnë plotësisht, por vendi është tjetër, shoqëria, populli është tjetër dhe duhet të jesh se ata meritojnë. Unë ia kam thënë asaj, sikur të ishte dënimi me vdekje, Lubi Balluku meriton 3 dënime me vdekje për ato që i ka vjedhë shqiptarëve. Imagjinoni sa meriton Edi Rama, por tani ato s'janë madhe, po. Përshëndetje profesor, quhem Gëzim Nezha, nga fshati Gurlun me origjinë, që nga 13 tetori 1990-ës banoj ish banori i fermës Gjaf Zotaj, stacioni zooteknik. Jam nxënës i Safet Zhulalit dhe i dy Rahmetlive dhe i Bashkim Gazdedes. Quhem Gëzim Halit Nezha. Jam demokrat i lirë, pa test partie, asnjë parti s'kam aderuar, gjithsecili uroj shëndet dhe më njohin shumë mirë. Nuk kam kërkuar post, kam mbaruar biokimi shkëlqyeshëm, nuk kam kërkuar asnjë gjë, kam besuar se do të bëhet diçka. Çështja ime është të jetë shëndeti jot në radhë parë. Shëndeti në mendim, shëndeti në karrierë, shëndeti në familje, se mbaj me një episod në thuja Osman kur ndodhi problemi në këtu poshtë Qafë Zotes. Tha do shkoj të ha grosht e liries, më fal se nëna ime. Se bëj për superlativ, as për asnjë lloj interesi. Profesor, si dish Zot, si dish Zot, aftësitë, mundësitë nuk të mungojnë. Kemi besim këti. Edhe unë, si dish Zot, kush gjallë kërkohet me adërzu za shpajllakun, se rrit nga një shtëpi me fis. Osmanaj thoshin Dibër, që ku ka Dibron ta vërtetojnë. Qaj djalë si ta merr, qatij jepja, t'jetë me shkollë, t'jetë me edukatë, t'jetë patriot. Une s'un mor test partie, e nuk aderoj, se kam bo marksizmin 10. Se pa marksizmin 10, nuk t'çon kush shkollë të lartë. As e kam me inat, ju betohem në Zot, që nga 1990 me 6 tetor, në Shkodër, me 8 erdhët ju, që nga 6 tetor deri sot, unë i shkreti kam shku në në protesta. Më ka dek Besnik Nesha në çadër, 37 ditë, folni o të që se rrej. Të uroj shumë shnet, nuk shkojmë me bo parada, mos jemi frej. Shejtoni e komunizmi janë motre vlla. Shetisin... Hapa... Mos ma bloko. Shejtoni e komunizmi janë motre vlla. Ibrahim Nesha, shetasin këtë botën, na këshon flenë në Ballkan. Pikërisht Shqipëri, s'na kanë lanë. Pse? Se këtu ka ignorant të ndije. Ju përshnes, profesorin, nipin tim, gjithë, Fund festat mbara do të fitojmë se s'ban. Shqipëria është e jona. Bravo. Shumë Shnomni dhe mua. Shumë faleminderit. Bravo. Pyetje tjetër po? I nderuar doktor Berisha. I nderuar doktor Berisha. Të falenderoj nga zemra, të kesh shëndet e jetë të lumtur në familjen tuaj. E jetë të gjatë. Unë quhem Fadil Buci nga Dibra, banor i fshatit Rrushkull. Rrushkullit i keni borxh. Duhet t'ja premtojmë sot që do t'ja lesh. Osman Stafa na ka thonë që do va bie profesorin, doktorin, atje se në Rrushkull ka fituar Partia Demokratike që ku ka lind Partia Demokratike. Një, që kur ke inauguruar shkollën e Rrushkullit, në Rrushkull nuk ka investime më. Nuk ka qeveri, ka ca lapej, janë ca injorantë, Që morën ndihmat e një gabelje, Bedrije, si bien myll, edhe i morën i shpërdajnë në tre, në tre pjesë. Ka ca tërmetazhi, që ra tërmeti dhe morën paret e tërmetit dhe nuk ia shuan asnjë njeriu që kishte tërmeti, që kishte dëmtu tërmeti. I morën të gjitha për vete. Kemi shumë besim ke ti se do ta identifikosh dhe do ta inventarizojsh lekët e tërmetit në fshatin Rrushkull ku kanë shkuar. Ka familje që i ka ra 8 herë tërmeti, ka marrë 8 herë lek për tërmetin, familje që kanë, u ka ra tërmeti s'kanë marrë asnjë lek. Tani, duhet të të them diçka, unë jam 30 veta në familje. Vetëm dy veta jemi ke shpia. Të gjithë demokratët janë shpërndarë nëpër, nëpër botë. Kanë shumë besim ke ti. Më telefonojnë çdo natë. Kur do ngrihet Berisha? I thom për zotin është i vjetër. Nuk është i vjetër, është shumë i ri. Vetëm se ke ngatërruar ti, tha. Nuk, nuk di të lexosh. Pra Sali Berisha, je sekretar rinie. Duhet të udhëheqësh kombin. Duhet, duhet të futesh dy orë më tepër puno për popullin më shumë se ke punuar. Se gjithë ato shokë që ke pasur, janë lodhur. Dikush na ka vjedh Rama, dikon na ka vjedh dreqi, pra të pastrohemi dhe të mblidhemi si të, pa, si të pamposhtur, të mposhtim Edi Ramën, të qelbësirë, të kalbësirë, të skopidhje, të injorant, këtë njeri i pa familje, i pandershëm, i poshtër, se nuk vjedh paret e, e paret e mëllit fëmijës, ai ka vjedh paret e popullit. Nuk vidhen të ardhurat e Shqipërisë. E ka bërë rrugën sakat. Ka dal një gogol në rrugë të Arbrit. Ka dal një guf atje, do të dal të armoj. Se s'e ka bë me hekur. Hekurin e ka vjedh. Pash zotin, si të kesh zot. Mos u merr me, me asnjë njeri tjetër. Le punët e shpisë, merru me popullin, Hiqna para, ta heqim halen prej këtij veni. Gëzuar, rroftë Partia Demokratike, rroftë Shqipëria. Të falënderoj me shumë mirënjohje për për edhe të garantoj që kjo mbështetje edhe mbështetja e juaj është frymëzim i madh për mua dhe për çdo demokrat dhe për çdo shqiptar. Ju kapt u ndalt në një anë Por, duhet t'u them një gjë. Sikundër nuk imagjinojmë dot vjedhjet e tyre të tmerrshme, siç thashë, ato që kanë dalë për jahtet dhe apartamentet, në regjistrimet e në regjistrimet e Ergys Agasit janë gjërat më të papërfytyrueshme. Më të papërfytyrueshme se çfarë ta t'i shohin shqiptarët se çfarë çfarë më fal për shprehjen llumi, llumi i vërtetë qëndron atje dhe i qeveris. Se ai paska qenë manjak filmimesh. Ai filmonte çdo gjë. Fatmirësisht në një anë për të marrë vesh gjithçka ka qenë aty jam të apo jo. Por ne marrim ato që ai është një armik i egër i shqiptarëve, sepse ai me politikat që ndoqi i detyroi të largohen nga Shqipëria, dhe kjo është më kryesorja, ai i shndërroi zgjedhjet në farsë dhe ai ka mbajtur një qëndrim po, po aq armiqësor sa Vuçiçi kundër Kosovës. Edhe kjo është një faktor tjetër për ne që duhet ta duhet të japim gjuhë sa më parë. Presim edhe dy pyetjet, komentet e fundit.